Nga parlamenti serb jemi mësuar të dëgjojmë fjalimet e ashpra për Kosovën të ngarkuara me nacionalizëm, por ka edhe deputet si Çedomir Jovanović që flasin për paqe me Kosovën. Në seancën e 27 majit, ku u diskutua për Kosovën, në praninë e presidentit Aleksandar Vučić, deputeti i opozitës tha se nëse Serbia nuk do të ndihmojë Kosovën të bëhet shtet, ajo do të bashkohet me Shqipërinë. Ne može se izgubiti ono što smo mi na Kosovu izgubili. Ne može se drugi put to izgubiti. Koliko god da je to teško, ne može. Nuk mund të humbet në Kosovë ajo që e kemi humbur një herë, sado e rënë të jetë nuk mundet. Por thuaj në atë që patjetër duhet thënë. Ne në Kosovë mund fitojmë atë që asnjëherë si popull nuk e kemi pasur. Paqe president. Paqe mund fitojmë. Mir predsedniče. Mir možemo da dobijemo. Ai vijoi duke thënë se populli shqiptar është i fundit në Ballkan që luftoi për çlirim kombëtar, për shtet dhe për i këtë me gjak. Na nevojitet paqe me shqiptarët, por edhe paqe me veten tonë, tha ai. Ako mi ne pomognemo Albancima i sebi. Nëse nuk ndihmojmë Kosovën të bëhet shtet normal, do të bashkohet me Shqipërinë. Pastaj do të hapet problemi i Maqedonisë, i Malit të Zi, i Veriu të Greqisë. Ai popull duhet patjetër të ketë shtetin e vet. Gjeni kompromisin, por në atë kompromis nuk mund të ketë vend politika e vjetër dhe nuk mund të ketë asnjë mirëkuptim për idetë humse që na kanë sjellë në këtë situatë. Çedomir Jovanović, deputeti i Partisë Liberal Demokrate, ka qenë gjithnjë pro dialogut dhe paqes mes Kosovës dhe Serbisë dhe njihet për një gjuhë të moderuar dhe pro-evropiane. Provoni të jeni burr shteti, burri i shtetit që nga e ardhmja, politikanët flasin për të shkuarën, na hapni perspektivën e paqes, merroni vesh me shqiptarët, por thoni atë që për ne është elpsore, vetëm paqja na nevojitet, jo territori, jo komuna.